Ministria Shëndecisë propozon futje në 26 ilaqeve të reja në listën e barnave të rimbursueshme. Barnat e reja që propozohen do të shërbenjë për të trajtuar së mundje si leucemia, diabeti, hipertensioni, si dhe hepatiti B. Drejtuesit e Shëndecisë propozojnë për herë të parë që në listën e barnave me rimbursim të futet dhe një ilaqë për kancerin e gjirit. Bëhet fjal për ilaqin e quajtur tamoxifen, i cili jepet në formë medikamenti kokër. Studimet e kryera për këtë medikament kanë të reguar se i ka dhënë rezultate pozitive për parandalimin dhe trajtimin e kancerit të gjirit, si dhe disa lojet të tjera të kancerit. Propozimet të tjera të Ministrisë të Shëndecis është futja në liste një medikamenti për kancerin e prostatës, si dhe një ilaqë mjaftë rëndësishëm për leu që kërnike. Medikamenti Tasigna ka dhënë më shumë rezultate pozitive të këtë sëmurët se sa bari që përdore aktualisht për kurimin e kësaj diagnoze në vendin tonë. Listës të barnave të rimbursueshme pritet të shtohet dhe një medikament shumë i kushtueshëm për të luftuar hepatitin B, si dhe një medikament tjetër që do të përdoret për qetësuar dhimbjet e forta tek përdoruesit e drogave. Specialistët e shëndetësisë shpjegojnë se 23 barnat e tjera që sugjerohen të futen në listë do të vinë në ndihmë pacientëve që vuajnë nga sëmundjet kronike, si hipertensioni, diabeti, astma, epilepsia, trompoza dhe të tjera. Aktualisht propozimet për imbursimin e këtyre barnave kanë kaluar për të ushqitur dhe për të miratuar më pas nga Instituti i Sigurimeve të kujdesit shëndetësor. Lista e re e barnave pritet të bëhet efektive në fillim të muajit qershor. Fondi për imbursimin e barnave këtë vit është 8.3 miliard lek nga 6.9 miliard lek që ishte vitin e kaluar.